Miqtë e mi mirëdita dhe mirë se erdhët në transmitimin ton të drejt për drejt. Jemi në studion e emisionit me zemër të hapur dhe jemi drejt fundit të sezonit televiziv, por në këtë fund sezoni, si çdo fund sezonesh televizive në televizionin News 24, kanë ngjarje aktualiteti që ndodhen dhe pikërisht ngjarja që është raportuar ditën e djeshme në media nga ish kryeministri zoti Sali Berisha, për një vajzë 19 vjeçare në qytetin e Beratit që është dhunuar së bashku me nënën e saj nga djali drejtorit të konviktit, do të jetë pjesë e diskutimit të sotëm, sepse vetë vajza ka thyer reshtjen dhe është në studion e emisionit me zemër të hapur. Por gjithë ata që nuk e kanë ndjekur këtë ngjarje e cila në fakt e ka zanafillën dhe denoncimin e dhunimit që me datën një korriku 19 vjeçarja së bashku me nënën fillimisht i ka shkruar dhe ka folur me të gjitha institucionet shtetërore, duke filluar me të gjitha mënyrat e kontaktit me kryeministrin Edi Rama, ku ky fundit sipas vajzës nuk i ka kthyer asnjë përgjigje. Kjo ditën e djeshme ka dërguar menjëherë videon ku duket dhuna që është ushtruar ndaj saj dhe ndaj nënës, ish kryeministri Sali Berisha dhe ai po ditën e djeshme e ka publikuar në media dhe në rrjetet e tij sociale, çfarë na bëri dhe na detyroi që vajzën ta kishim sot ditën në studion e emisionit. Për më shumë dijni materialin e përgatitur nga kolegja Anila Akmataj dhe rikthehemi me 19 vjeçaren dhe me nënën, të cilat janë me mua në studio. Thyen heshtjen pas deklaratave të forta të dhunës barbare e reja Sara Zoto, e cila ka denoncuar me datën një korrik dhunën e ushtruar ndaj saj dhe nënës nga shtetasi Tonas Ngovo. Ngjarja sipas dëshmisë së vajzës ka ndodhur në një lagje të Beratit, ku e reja ka qenë së bashku me nënën në ambientet e punës dhe shtirur nga Tonas dhe është goditur me forcë duke i shkaktuar saj dëndime të mëdha, duke i humbur aftësinë për punë sipas raportit mjekoligjor. Por nga ana tjetër, denoncimi i Sarës është në formë në një revolte, pasi jo vetëm nuk u mor për bazë dhe personi që kreu këtë vepër dhune nuk u ndalua dhe nuk u dha asnjë ndëshkim ndaj tij. Sara deklaron se çështja është mbyllur dhe se autori ka miq të fuqishëm në pushtet, pasi vetë prindrit e tij janë militantë të forcës politike në pushtet sot. Por nga ana tjetër, Sara rrëfeu ekskluzivisht për redaksinë e emisionit se ky konflikt ka nisur shumë kohë më parë me deklarata të rreme dhe shantazhe nga ana e Tonasit, i cili deklaronte në përmiq e shok se Sara ishte e dashura e tij dhe se ata të dy kishin një marrëdhënie bashkë. Për më shumë, ndiqni rrëfimin ekskluziv të saj. Rikthehemi në studion e emisionit me zemër të hapur. Fillimisht përshëndes Sarën. Sara, përshëndetje, mirë se erdhe. Unë të falenderoj që ditën e sotme jeni në studion e emisionit me zemër të hapur. Vetëm ditën e djeshme ish kryeministri zoti Sali Berisha në një deklaratë të tij në lidhje me videon që ju keni dërguar personalisht zotit Berisha e ka publikuar dhe sot jemi në studion e emisionit me zemër të hapur. Pas shumë tentativave që nga data një korrik kur ka ndodhur edhe ngjarja kur ju i keni shkruar drejt për së drejti në të gjitha rrjetet sociale kryeministrit zotit Edi Rama dhe deri ditën e sotme ju nuk keni marrë asnjë përgjigje nga ai. Por heshtja jote ka zgjatur deri në momentin që u bë publike nga ish kryeministri, nga zoti Berisha. Gjithsesi, ti përveç zotit Rama, kryeministrit, ke pasur mundësi të komunikosh edhe me institucionet të tjera, përgjigje të cilat janë në kundërshtim me atë çfarë është realiteti sot. 23 vjeçari që ju ka dhënuar pikërisht ju dhe nënën tuaj me datën një korrik, ne do t'i japi pamjet janë shumë të rënda. Në fakt, i ka publikuar zoti Berisha dje, do t'i ripublikojmë edhe ne sot, por kemi prova dhe fakte të tjera të cilat ti na i ke bënë në dispozicion për të folur gjerësisht se çfarë ka ndodhur. Të paktën dikush ka institucionet të ka dhënë një lloj përgjigje që janë marrë masa ndaj 24 vjeçarit. Por ndërkohë nuk është kështu sepse ti ke prova dhe fakte që ai shëtit i lirë në Berat. Dhe ditën e sotme jemi nënën tënde në studion e emisionit me zemër të hapur, vetëm nëna nuk është në krahun tënd, është në studion paralel, sepse ajo ka vendosur të jetë me kurri. Zonja Anila, përshëndetje. Okay. Në radhë parë falenderoj që patët guxim së bashku me vajzën të jeni në studion e emisionit me zemër të hapur. Jo, faleminderit dhe ju. Faleminderit. Me mua në studio avokatja Brunilda Lika, përshëndetje zonjë, mirë se erdhe. Në krahun tënd Eduard Tafa, psikologu ynë, përshëndetje Edi, mirë se erdhe. Atëherë, Sara, le të ndalojmë pak tek konflikti i datës 1. Çfarë ka ndodhur konkretisht atë ditë, pastaj dhe arsyet që e kanë çuar 24 vjeçarin Tonasin të dhunoj ty dhe nënën tënde?
Atëherë, konflikti ka nisur disa kohë më përpara, për faktin se pasi ja kam bërë të qartë Tonasit që mos të hapi fjalë për mua, kur s'kemi gjë. Kjo ishte e gjithë zanafila që kanë nisur edhe për datën nikorik. Atëherë, ky edhe sa goca zinte, gocat që zinte fillonin a përqeshnin në perukë. Me një fjalë bëni foto kur ishe unë dhe nëna ime. Për erë që ishe pra, në rrugë, Tonasi kjo... kishte kohë që kishte një pëlqim ndaj teje? Po. Po, prisa kohë që kishte këtë pëlqim sa? Rreth vitit 2019-2020 kur më ka shkruar edhe në rrjetet e mia sociale dhe kam refuzuar. Pra, po thuaj se 4 vite që Tonasi kishte një pëlqim ndaj teje dhe ti e ke refuzuar këtë gjë. Ndërkohë do të vinë faktet dhe provat që ti ke sepse ke refuzuar Tonasin dhe ka qenë drejta jote. Ti në fakt sot je 19 vjeç, atëherë ke qenë para 4 vitesh një 15 vjeçare, një adoleshente që besoi kisha arsyet e tua për të mos i pranuar këtë djali, por edhe Tonasi vet ka qenë 20 vjeç, natkohë se aktualisht është 24 tani. Mua më duhet të di përpara se të shkojmë edhe te konfliktet që ke pasur gjithmonë, mospranimin e pëlqimit që ai ka pasur ndaj teje, të gjitha të dashurat e tij, vajzat, shoqet, miqtë e tij të ngacmonin dhe të hidhnin rrëmuze dhe për këto do flasim pas pak. Por sa ka qenë ora dhe ku ke qenë ti në momentin që e dhunuar? Mi fjalë, ne kemi qenë unë dhe nëna ime në ambientet e dyqanit ton, kemi qenë me biznesa, kliente, në vera, në parkeri, kemi biznesin ton dhe kemi qenë aktualisht me kliente në dorë. Dhe ka qenë ora 21:20 kur Tonasi na ka të rritur në nëntime, që e të rriti në mënyrë të mirë me një fjalë, duke thënë ajde pak, edhe mua më të rriti me një ton shumë të ashpër dhe agresiv, duke më thënë dhe ajde dhe çikti tjetra moj, ajde, tha. Me një fjalë shumë agresiv, sa mua më futi një shikim drithërues. Dhe në ato momente kam dalë në derën e dyqanit dhe jam kthyer sërish duke i thënë më fal vetëm një sekond dhe në ato moment kam marrë telefonin për ta incizuar, sepse shikimi i tij më trembi, sepse ishte i gjithë duke u dridhur me një fjalë. Dhe në aty aktualisht ka qenë e dashura e tij si e ka deklaruar këtu Vanessa Sinjari, ka qenë dhe shoku i tij që na ka kërcënuar një ditë më parë. Kanë qenë që të tre me një fjalë dhe në momentit që kemi dalë, direkt mami mi ka thënë që më i vajzë i thotë, ta kam thënë i thotë Vanesës që i drejtojt, ta kam thënë edhe në sy të Davidit që ka qenë një djalë tjetër, që i cilë nuk bën pjesë në gjarje, thjesht ishte prezent, dhe ajo direkt i thotë ku kalova, më i ku kalova, dhe direkt aty Tonasi pasaj është pjesa... Kjo ka qenë një gjithë në gjarje që më godet, dhe pasaj... Pra, ti në këtë në gjarje përfshin Tonasin, një djalë i cili është edhe djali i drejtorit të konvikteve në Berat, por edhe nëna e tij ka një tjetër funksion. Po. Ju thoni për shkak që familja e Tonasit ka lidhje politike në zonën e Beratit, nuk është marrë parasysh kallëzimi që ju keni bërë. Ngjarja ka qenë e rëndë. Çfarë mban mend ti nga ngjarja përpara se unë të jap edhe pamjet e rënda të ngjarjes? Me pas kësaj të direkt janë larguar që të tre. Dhe në moment kemi lajmëruar policinë, duke i thënë që ka ndodhur kjo ngjarje. Dhe direkt kemi lajmëruar të jëmën e tij, të Utangofon, e cila ka hapur telefoni dhe ka shprehur që s'ka gjë se takohemi nesër, dhe të nesërmen nuk erdhi. Dhe i thash që djali jot është në policinë në rajon, se më ka buavitur faqen. E mbylli telefonatën dhe thjesht kemi shkuar në rajon atë momente. Dhe i kemi thënë policisë që ja, kjo është Tonasi, kaloj me makinë për para nesh, nërko që policia në ato momente mori një telefonat duke thënë që s'ka probleme, ndjek patrulla tjetër Tonasin dhe jo ne. Mirë, se çfarë ndodhi në polici, kush e lajmëroi policinë dhe shumë detaje të tjera të kësaj historie para dhe pas një korrikut, ne do t'i tregojmë vetëm pas pak. Sara, sepse ti ke vendosur së bashku me nënën dhe me familjen tënde, ta çosh këtë rast deri në fund. Që Tonasi, përveç arsyeve që ka pasur duke të ngacmuar dhe të përndjekur vazhdimisht, arriti kulmin me datën një korrik, sepse ne jemi dite e njëte, data 27, kanë kaluar po thuaj se i gjithë muaj jemi drejt mbyllje sezonit, por edhe drejt mbyllje se muaj korrik, deri sa ditën e djeshme ka folur ishkuri ministri Zoti Berisha, ku ditën e djeshme ju i keni dërguar pamjet, të cilat ne do t'i japim dhe do t'i shfaqim në këto momente, dhe po ditën e djeshme Zoti Berisha ka reaguar. Ndërkohë, krite kundërta ndodh me kryeministrin, me zotin Edi Rama. Ju thoni që e keni kontaktuar në Instagram, në Facebook tjetër, në WhatsApp dhe në mesazhet e telefonit dhe ka marrë telefon. Jeni sigurt që numri i telefonit dhe WhatsApp-i i takon kryeministrit? Po? Po, është sigurt. Sepse ndoshta rrjetet sociale jo për ta justifikuar menaxhohen nga persona të tjerë. Ndoshta, edhe për
efekte që duket që ka zhvillime politike së fundmi, ndoshta nuk ka pasur mundësi edhe të ta hapi. Po ti thua që në WhatsApp, që i kam dhe në WhatsApp, ja kam dërguar mi fjalë shumë kohë më parë dhe do ta gjete se zbëm një moment për të hapur këtë lloj mesazhi kaq të merë. A je munduar të lidhesh me drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, por pse jo edhe me ministrin e mbrojtjes, me zotin Taulant Balla? Jo, sepse policia e mbylli vetë çështjen, kështu që e ka mbyllur policia. Po, fsheu dosjen dhe ka dhënë një deklaratë reme duke thënë që unë e kam bërë në datën 3 korrik, ndërkohë që ne është e faktuar që është në 1 korrik. Me fjalë thjesht për të mbuluar Tonasin, që e kanë marrë në pyetje në datën 3 dhe kjo ka ndodhur sepse ne kemi bërë ankesa për policinë që të çojë dosjen, sepse oficeri i policisë Dritan Therepeli as e prorëve të tjerë nuk ja kishte dorëzuar me fjalë çështjen time kallëzimin. Mirë, Sara, unë në këto momente do shfaq audio e datës një korrik, ku ti duket qartë, ti edhe në najote, në një përballje me Tonasin, dhe çfarë ka ndodhur pikërisht në ato momente që ti ke mundur ta regjistrosh të gjithën. E japim regjia? Po, ajo është gjithçka. Okej, ajo është gjithçka. E japim regjia dhe rikthehemi më njëherë në studio. Pamje në fakt të rënda, unë të kërkoj edhe njërë në ndjesë sepse të rikthehet ai moment, ke qenë shumë solare gjatë gjithë paraditës së sotme edhe me kolegen Ani Lakmata dhe kur jemi takuar bashkë, por në momentin që ti ridëgjove edhe një herë dhe ripërjetove edhe një herë, e pash emocionalisht je gati për ta shtyrë më tej bisedën? Po, absolutisht. Okay, absolutisht. Menjëherë pas këtyre ngjarjeve, këtyre pamjeve dhe audios së rënd, ti ke shkuar dhe je paraqitur në polici. Po. E ka thirrur njëri policin? Jo, e thërrita unë. Se dëgjova aty në... Po, e kam thërritur unë. Erdi policia? Erdi në ato momente. Dhe kemi shkuar në rajon, tha hajde e ndjekim, e ndoqëm Tonasin, na kaloj me makinë. Me i fjallë aty në ato momente të ndjekis që ishim bashkë me fugonin e policis, policat morën një telefonat dhe na ndërpren, na qonë në direkte pra, në jam. Pra, ti së bashkë me policin ishe në ndjekje të Tonasit? Të Tonasit. Po? Dhe policat morën një telefonat dhe na thanë që jo nuk do të ndjekim Tonasin, ajde ne shkojmë në rajon, do të lëm një patrullë tjetër. Dhe denoncimin ti e ke bërë në polici me datën një korrik dhe të qarë ore? Ka qenë ora dikute 10. 10 e mëngjesit? Jo, jo. 10 e mbrëmjes. E mbrëmjes. Audion që dëgjuam? Ka qenë dhunimi jo? 9:00, 9:20, 9:20, diçka e tillë. E kuptova. Kjo ka qenë me fjalë. Kjo ka qenë. Dhe mbas ndjekjes që ti po i bëje së bashku me policinë Tonasit, një telefonat ka ndërprer ndjekjen e Tonasit dhe ju riktheheni në policinë e Beratit. Dhe deklaratën tënde dhe u përballa besoi edhe me mjekun ligjorin. Mjekun, shkove, u paraqite, po atë natë apo të nesërme? Jo, në fakt në mjeku ligjorë më çoi oficeri i policisë, por që nuk ndolej në spital, dhe kam shkuar në datën 4, kur rikthesh mjeku ligjorë. Dhe me datën 4, besoj se a i të ka dhënë edhe një... Po, më ka dhënë në raport. U thua që partuat, konkretisht? Se e shfaqë regjia ndërko, por ti besoj se ke lexuar, Sara. Nuk është e rëndësishme që ta lexosh drejt për së drejti? Po. Atër, çfarë vurire mjeku ligjorit? Ka vënë në trupin e shtetas e Sara Zoto, konstatohet hematom me karakteristikat e mësipërme. Hematom me ngjyrë të zezë në faqen e majt, poshtë procesit zigometik të majt, me përmasa 6-4 cm, ekimoz me ngjyrë të zezë në gri, në suboralitetin e majt me përmasa 2-2 cm. Në këto dëmtime janë shkaktuar me mjet të fortë mbretës, siç mund të jenë goditje grushtave ose e pëllëmbëve. Dëmtimet e mësipërme hyn në kategorinë e dëmtimeve që shkaktojnë humbjen aftësisë së përkohshme për masën deri në 9 ditë. Po, mund të më thuash pak si është gjendja jote shëndetësore aktualisht flas? Për momentin ndodhet mirë me një fjalë pjesa e faqes, pasi e kam mbajtur e kam mjekuar, është në rregull, por që pjesa emocionalisht normale që nuk është fare mirë, për shkaktin se mos të kesh asgjë dhe
në mes të gjithë qytetit të gjuaj një djalë është pak e rëndë për mua. Me fjalë që kam shkëlqyer kudo, ndaqë në shkollë, ndaqë në grupet e kërcimit, ndaqë në piano, dhe të më ikte gjithë reputacioni me një fjalë me një djalë që të më godiste ishte shumë drastike për mua. Është moment i vështirë në fakt, emocionalisht. Ti nga data një kohë ke rikthyer në punë? Po, me momente. Biznesin ton kishim, kështu që më shumë në atë biznes kontributi është i yti apo i mamit? I të dyjave. Megjithatë ti ke një vëlla pak më të madh se sa vetja jote që nuk ndodhet në Shqipëri dhe ai një tjetër problem dhe nuk di asgjë në lidhje me. Jo, absolutisht. Okej. Nuk di. Të kuptoj shumë mirë, ndërkohë prindrit e tu nëna ishte prezent, po babai? Babai nuk qëlloj që ti ishte prezent, sepse nëse do kishte qenë prezent, do kishte ndodhur gjëra kaotike, sepse të shikoj një babaj që bashkëshorten dhe vajzën e re një djalë, normalisht që gjëra do shkonin shumë keq, por nuk qëlloj aty. Mami pati dëmtime? I ka qëlluar me bëllëmbrin në kokë dhe u rëzua në tokë, dhe në ato momente të nasi është larguar, por që mami ti dhëmbi dhe me ditët në vazhdim, kishte dhimbje të kokës, me i fjalë, në djente. Më duhet të përpare se të flasim bashkë për pjesën post të ngjarjes, sepse pastaj do kalojmë edhe tek pjesa përpara ngjarjes, sepse ai arriti ti e the në një farë mënyrë, por duam disa detaje për të mos u keq kuptuar edhe në publik, siç shpeshherë personazhet të tillë keq kuptohen se një djalë duhet të pasur arsye ndaj një vajze etj., por sot kemi ekskluzivitete të para ngjarjes për mënyrën se si ti e drejtuar Tomasit dhe ke shkëmbyer mesazhe me të duke paralajmëruar që mos të hapi fjalë për ty lart e poshtë se ti nuk je lidhur kurrë me të, por kemi ekskluzivisht edhe mesazhet që ti ke dërguar mamas Tonasit, 24 vjeçari që të dhunoi ty dhe nënën tënde, dhe që zonja në fjalë nuk të është përgjigjur edhe në këto momente që ne flasim. Do të mundohemi që morëm denoncimin tuaj të kemi edhe zërin tjetër, sepse ky është misioni i misionit me zemër të hapur për dëgjuar palët, por sidoqoftë ngjarja është e rëndë. Ngjarja është e rëndë sepse 24 vjeçari nuk është i ndaluar aktualisht apo të jetë vendosur një mas sigurie për të. Do t'i themi gjitha këto edhe pse u mbyllën hetimet, të gjitha vetëm pas pak, por më duhet të kaloj tek zonja Anila. Zonja Anila. Po. Si jeni me shëndet aktualisht që flasim nga studio? Mirë, faleminderit. Në lidhje me ngjarjen, çfarë ka ndodhur me një korrik? Në një korrik unë isha duke punuar. Po. Në vjen Tonas Ngopo me Vanesa Sinjarin dhe me personin e tretë që na kërcënoi një ditë përpara në dyqan, brenda në ambientin e dyqanit. Po. Dhe tha, "Nuk keni punë me të dashurën time." Po. Domethënë ai Vanesa Sinjarin, personi i tretë e perit të dashur. Po. Duke na kërcënuar familjarisht, po. Im shoq e ka të vetin gjyshin e tij nga anë vet. Po. Dhe për atë arsye ne nuk u morëm një djalë 21 vjeçar. E lam që ti shkonim gjërat me prindrit. Po. U detyruam që të linim qetësim. Po. Datën 30, domethënë në datën 1, po. Erdhën po të tretë, po personi i tretë nuk u ndry. Po. Domethënë nuk bëri pjesë në aktin që bëri Tonasin. Po. Isha duke punuar me një klient në dorë. Vjen Tonasi dhe më thëret, ka mundësi të vish pak, po pa tjetër, duke i thënë klientit të lutem një minutë, se nuk e mendova që gjera do vinin aq gjatë. Unë sa dalë për jashta, a i thëret vajzës shumë egër, me një egërsi dhe duke biseduar unë me Vanesën, duke i thënë, kur ke kaluar këtu, dhe në të ambienti që ne dalim shëtitje, po? Ta thash i them unë edhe në sytë të Davidit, që qa problemi ke me vajzën time. Po. Se mendova, duke debatuar një ditë para, doja ta sjeroja se ky mua bet me Vanesa Sinjari ka pasur 2 vjetë. Ne kalonim në përrugë dhe Tonasi, kë vajzinte, kë djalzinte, do përthan që kishte shok, dhe të rosh, kalonin, një lafe, erdi, them se erdi kulmi, po. Që ne duhet ta sjeronim atë punë. E kuptoj. Pra ti, zonja Anila, ti si nëna e Sarës, thua vazhdimisht që kjo vajzë, apo i dashur i saj, personi po. Me cilin bashorti juaj kishte edhe një lloj po. Misie, po.
Së bashku edhe me djalin që ka refuzuar vajza jote, gjithmonë bëheshin problem në rrugët e qytetit të Beratit. Po, po. Pra ju përndiqeshin nga kjo treshe? Jo nga, jo nga kjo treshe, po Biles dhe me kerinte të Tonasi, edhe kur kalonte, që unë rria me një, për mos të futur debat, burat, po? I mbaja larg, edhe sot që unë ndodhim në këtë studio, i më shoq, nuk e di. Ma vjen keq. Sepse ai më thot që më tregon fytyrën. Ai kërkon të di se kush është djalin fjalë. Më tregon fytyrën e djalit që i bie që mos i jem as burr as papa, që nuk di të mbroj familjen time. E kuptoj edhe mentalitetin. Mirë, zonja Anila, ta mblidhim pak veten, ju lutem, ju keni ujë pranë, se janë edhe temperaturat të larta, nuk do doja kursisi se emocionalisht jemi live dhe drejt për drejt në këtë studio të ndodhë të diçka, nuk dua ti përcjellim masarës, sepse shikoj që nga jo vajza solare e fort, e mirë përgatitur për çfarë do thot në studio në emisionit me zemër të apur, të mos ndihet edhe ajo keq, mund të vazhdojmë bisedën, apo ndërpresim këtu e dashur? Po, e vazhdojmë. E vazhdojmë bisedën. Mund të anashkalojmë pjesën e bashortit tënë dhe kuptojmë shumë mirë këtë gjë, po a kishe tentuar ti si prindi i Sarës, si nënë e saj, të bisedoje me prindrit e Tonasit e këti djalit, ose ta denoncoje për përndjekje, për përhapjen e fjalve në polici? Po, kemi pasur një, nuk e di, vajza e di më mirë vitit, kur kalonim në rrugë që bënim në shëtitore, e linim dyqanin në dyqan dhja ti më shoj, që po të vinte njëri se bulevardi i Beratit, është i shkurtër, dhe kur dinim në atë shëtitore me gjithë vajzën, se ne dinim të dyja, jemi shoqe, motra, jemi gjithë shka. Dhe vajza është shumë e lidhur me mua. Po? Kur bizedonim që rastësisht që fjala që u përshkua fshati, që ne kishim një bised rastësore, kur u shkëmbyem me Tonasin, Tonasin na shan mes bulevardit, me fjalë shumë banale, dhe ne i kemi drejtuar Teuta Ngofos, i kam shkruajtur, për përgjigjen e keqe në mes bulevardit që Tonasi i kthehet një nene dhe një vajze. Zonja Teuta është nëna e Tonasit? Teuta është nënja e djalit. Po. Teuta nuk ma ka hapur mesazhin, u detyruam i shkruajtëm vajzës saj, që quhet Irna Ngofo. Po. Irna na ka kthyer një përgjigje, që do bizedoj unë dhe nuk do ju shqetësoj me. Do më thënë, kjo ishte... Nga përgjigja e motrës o Tonasit, duket pra që Tonasi ishte një djalë i cili silte probleme dhe në familje, apo jo? Tonasi, mbase shqetësime në familje nuk mund t'i silte, sepse varet nga afrimiteti ose qa probleme, se një fëmijë nuk mund t'i quhet kaq i edukuar, kur ka një familje të ngritur dhe mund të thuash i edukuar. Edukata vjen nga shpirti, vjen nga zemra, vjen nga komunikimi në familje. Me gjitha të motra e ti është treguar e gatshme, të marri për sipër. Por nuk, unë nuk mund të quaj e gatshme për një... Po? Sepse ato filluan që të nesme në prap gatshmi. Dhe ajo ishte thjesht për të mbuluar të vllan. Duke më bërë mua blok, ndaj të utës dhe ndaj të jatit koqës. Mirë, në Facebook. Të kuptoj. Për para se do t'i tregoj edhe Sara me detajet të gjitha këto, për para se dalim në hapësirën publicitare të parë, do duja të dija nga ana jote. Me datën një korrik të ka qëlluar dhe si pas Sarës ke rënë në tokë. Unë kam rënë në tokë dhe Biles mund të them, këta brodhëm, pash vetëm s'kenë më erë në sytë dhe kur rash për tokë dhe pash vetëm këta të tre që brodhëm e vrapë, dhe ndjeva brenda në dyqan, se u tura me njerë të vajza ime, u të qova, ndjeva që me erdhen dy të huaja, dy turiste, se Berati përshkrohet shumë nga turista, dhe aty mu qasën vetëm dy turiste dhe më pyetën anglisht, a je mirë? Në përden, kjo ishte thjesht. Ndima e partë kanë ardhë vetëm nga turistët? Vetëm dy turista. Vetëm dy turistët, qytetarët Berati që t'ishte? Biles, ishte dhe një policë aty, e kishte lënë punën, duke njojtur personat që ishin, as telefonatën në polici nuk e berin. Dhe ishte grua, ishte vajzë? Ishte femër. Femër. Po. Pra, e pa gjithë shka me sy? E pa gjithë, jemi të njojtur nga të dyja palët,
por duke qenë socialist dhe duke qenë me influencë në një familje thjesht, ata duke patur ndoshta i duket, sepse duke patur pozitë, ndoshta i qëndroi me nivel më të lartë, por nuk është pozita që mund të veri atë familie me nivel të lartë. Mirë, mua më vjen keq që flasim për një ngjarje edhe një incident ka që të rënd, midis dy të rinjve, por që jeni përfshirë edhe ju si nën e Sarës, duke u dëmtuar edhe ju, por të ketë ngjyrime politike dhuna, unë nuk besoj ta ketë këtë gjë, thash edhe njerë, çfar na buri ne në lëvizje pikërisht ditën e sotme, edhe pse jemi drejt fundit, jemi live dhe drejt për drejt gjithmonë me aktualitete, dite e njëte, data 27 korrik, ne jemi këtu sepse kemi lexuar edhe mediatizimin që i bëri ish-kryeministri zoti Sali Berisha këtij rasti dhe menjëherë Sara e ka dërguar ditën e djeshme dhe po ditën e djeshme, menjëherë zoti Berisha e ka publikuar dhe më pas janë mediat ato dhe portalet që kanë pasuruar gjithçka. Fati mirë është që emisioni me zemër të hapur ende edhe për pak ditë mbyll sezonin dhe jemi me Sarën dhe me ju zonja Anila drejt për së drejti në televizionin News 24. Publiciteti i parë në këto momente, rikthehemi, kemi detajet të tjera dhe dokumenta ekskluziv ditën e sotme në këtë studio, na ndiqni. Jemi rikthyer drejt për së drejti në studion e emisionit me zemër të hapur, Sara, jemi bashkë për të folur mbasi vajtit tek mjeku ligjor edhe mbasi dhe denoncimin në polici, ti nuk ke asnjë të dhënë nëse edhe 24 vjeçari kur është ndaluar, kur është marrë pyetje nga policia, si u mbyllën hetimet? Jemi rikthyer sërish duke pyetur policin në datën 3 që është kapur Tonasi dhe oficeri policis na ka dhënë përgjigje duke thënë që duhet ju me djalin, është procedura jon, ju që ju intereson. Këto kanë qënë fjalët e oficerit. Nërko kemi bërë pyetje të vazhdueshme duke shkuar, shkapur, së shkapur, sepse djali vinte Tonasi, vinte çdo ditë për para dyqanit, me shumë djem dhe çdo ditë për para shpis, dhe ishte kërcënim për ne, sepse për erje dhe fjalë. Që pasi na thanë që keni dosje në prokurori, shkojmë në prokurori dhe pyesim, dhe thonë që këtu ka vetëm të dhëna faktesh dhe një raport të mjekut ligjor. Ndërkohë dritarën Therepeli, oficeri vjen në datën 12, kur çon të njëjtën deklaratë që kishin dhënë në datën 1, e dorëzon, tha, ajde ta dorëzojmë në prokurori, tha, për të plotësuar dosjen. Ndërkohë që s'kishte për çfarë të plotësohesh, sepse ishte e njëjta deklaratë, nuk është se kishte deklarata të tjera. Vetë 24 vjeçari ka dhënë Në datën 3. Ka dhënë në datën 3. Po. Nga data 1 deri në datën 3, sipas të dhënave ku ka qenë? Shëtiste. Shëtiste? Shëtiste. Po kalonte para dyqanit. Nuk e di. Po dëshmitarët e tjerë se është edhe djali se ishte jo, në vajza? Ata të tjerë nuk janë marrë pyetje? Je i sigurt për këtë gjë? Se duhet të jemi edhe pak Po, më ka dhënë të gjitha dosjen me fjalë që kishte, më ka dhënë prokuroria përveç deklaratës që është mbyllur çështja. Janë parë dëmtimet e tua? Po, po, absolutisht. Janë parë. Po, po, edhe raporti mjekoligjor janë hapur kamerat, ka kamera në Jo, në zonë jo, por që ishte e gjithë incizimi që materialin që ti dërgove? Me një fjalë po, ja dërgova të gjitha dhe e mbyllën. Çështja është e mbyllur. Po, po, është e mbyllur. Por përgjigjja ama nuk ishte e tillë. Fillimisht në lidhje me Tonasin. Tonasi dhe kur ka dhënë deklaratën, e ka dhënë deklaratë të reme, thotë që unë kam tentuar të godas vajzën në fjalë, ndërkohë që vetë incizimi e shfaq tjetër për tjetër. Mirë, ne dëgjuam nga nëna jote, por do ta dëgjojmë edhe nga goja jote. The pak më përpara që në moshën 15 vjeçare, rreth 4 viteve më parë, ka pasur një ngacmim nga nëna e Tonasit përkundrejt teje. I mban mend ato ngacmimet e para, çfarë ka ndodhur? Po, me një fjalë, unë kam disa shkresa, me një fjalë disa mesazhe që kanë ngelur, dhe këtu ka shumë që më ka thënë ku je, ajde dalim, dhe i kam thënë që jo, nuk takohemi, dhe më e rëndësishmja, që i kam dërguar në datën 7 gusht 2020, po, 7 gusht 2020, po, i kam dërguar... I shfaqet e regjia ndërkohë? I them që na fal për bezdisjen dhe falin duhet a kishe kërkuar ti për veprim të shëmtuar që më ke bërë, por nëse muhabeti është mbyllur, më ka shkruar dikush dhe më ka bërë pyetje që je lidhur me Tonin. Nuk më erdhi mirë për këtë fjalë që më tha.
Se du të hapësh fjalë nëpër shok kur ne nuk kemi gjë. Ka qenë njëri nga shokët e tu dhe me personin që më tha kur kam kaluar. Unë ai person dhe ka thënë diçka dhe shoku jot i ka thënë, "Jo Lore, këtë se gasmon toni." Do ta thosha më përpara, por nuk insistova për faktin se i druan përgjigjes tënde, sepse ti jep një përgjigje arrogante. Po, ndërkohë që ne po telefonojmë në këto momente, dëgjojmë telefonin, po lidhemi drejt për së drejti me vetë Tonasin. Është drejta e tij të japë versionin, të ballafaqohemi në studio. Presim pak çaste, unë shpresoj që Tonasi të na ndjeki. Ka dhe ai të drejtën e tij për të ballafaquar në këtë studio. Ke përmendur shumë emra në fakt ditën e sotme. Ti bëjmë disa pyetje në lidhje me vajzën, e cila ka qenë e pranishme, teksa pamjet janë shumë të rënda. Tonasi nuk përgjigjet. Me Tonasin merret kolegja në regji tani, Anila, për t'i dërguar një mesazh kush jemi dhe çfarë kërkojmë, ndërkohë bëjmë gati dhe telefonatën tjetër. Me nënën e djalit çfarë ke folur? Me nënën e djalit e kam marrë në momentet e ngjarjes, e kam telefonuar duke i thënë se djali juaj tani po shkon në rajonin e policisë, sepse më ka buavitur faqen, duke më rrahur mua dhe nënën time. Ke këto mesazhe? Këtë e kam bërë telefonat. Po, e ke bërë telefonat. Dhe jo ma më tha që do vi të flas të nesërme, ndërkohë të nesërme nuk erdhi dhe i kam shkruajtur. E kam telefonuar dy herë, nuk ma ka hapur telefonin dhe i kam dërguar mesazh të cilën nuk e ka hapur. Nuk ka kthyer përgjigje. Një mesazh nuk të ka kthyer përgjigje? Po, në atë telefon që shikoj dhe foton tënde, po. E nxirr, çfarë i thua në atë mesazh? I them që nuk e keni menduar pasojat më pas, djalit tuaj di shkoi emrin në polici, sot më del përpara dhe ma bën me shenja nga makina. Një nën e mirë nuk e fshet djalin. Këtë që ma ka bërë mua dhe nënës time nuk do e lëm me kaq. Ju bët mirë që e mbyllët telefonin. Po. I kam dërguar dhe dy fotot e tjera, po. I kam dërguar pjesën e incizimit që është bërë debati dhe i kam thënë që nuk besoj se ka që për të mohuar. Jo, i kam dërguar dhe në datën 3 korrik që i them që korruptuat shtetin, por 3 ditë e keni korruptuar. Nuk po ju bëj gjë që djali juaj dhe pas asaj që më bërë të më fërkoj për para njerëzve organet gjenitale. E pas keni edukuar shumë mirë djalin që të lunoj femra në përruk e ju si prindur të korruptoni shtetin që a i të shëtis prap i lirë. Bravo për edukatën. Të kanë qenë fjalët dhe nuk më ka kthyer përgjigje. Nuk të ka kthyer përgjigje. Nuk e di e kam zonjën Teuta. Jo, e ka të fikur numrin e telefonit. Ndërkohë që ne përmendim persona në këtë studio Tonasin apo edhe në nënti zonjën Teuta, ne jemi transparent dhe duhet dëgjojmë edhe palën tjetër dhe përballë do të bënte shumë mirë edhe audiencës publik, edhe publikimit që zoti Berisha bëri ditën e dieshme. Ju thatë vazhdimisht që keni refuzuar gjatë gjithë kohës Tonasin. Ai vetëm ju ka përndjekur gjithë këto vite, nuk po 4 vite. Po, ka shumë mesazhe. Por edhe persona të cilën ai lidhej, shoqëroi, vajza dhe djem. Dhe vajza dhe djem do ishin, do bëheshin grup, edhe me fjalë çdo hap që të bënim ne do ishin si kamera, secili prej shokëve dhe kudo që të shkonim ne, do njoftosh ai. Me një fjalë. Kjo është përndjekje, që më pohon edhe avokati, po. Zogu thot nga breth, i them çfarë thua se nuk të kuptoj, nga bridhje se të pash, më thot. Ka qenë data 21 prill 2020. Atë fjalën mbredhje i them, mos e thuaj se nuk jam në një si dashnoret e tua, apo si gocat e tjera, edhe nëse kam dalë me nënën time isha. Thot ku jep, se duhet të jap e sap ty, them, nuk të kam as vla, as baba, as shok, as të dashur. Po. E me jam në Goricë, thot, do dalësh ti. Unë shpresoj që zonja Teuta të na përgjigjet, po? Ja bën ditën tjetër, po ik në shtëpi me zogu se ngele rrugve, rrugve nuk ngela, i them, se nuk kam dalë me... Përshëndetje? Është mbyllur telefoni me gjithë ato Tonasit, edhe nënën së tij zonjës Teuta, apo edhe familjarë të tjerë, apo persona të cilët kanë dëgjuar emrin e tyre në transmetimin e drejtë për drejtë, në këtë denoncim në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, poshtë ekranit do kemi gjithmonë vazhdimisht numrin e telefonit që më ndihmon regjia dhe kolega ime Anila Mkmataj për ta vendosur. Gjithsesi është e kuptueshme refuzimin që ti ke bërë, por edhe përndjekja, pse nuk e ke denoncuar më parë, është pyetja ime drejtë për drejtë, zonja Anila. Më dëgjon? Pse nuk i keni denoncuar, sepse ai ju pas ka përndjekur gjatë gjithë këtyre 4 viteve me të gjitha faktet dhe provat e reja që dalin ditën e sotme nga kjo studio? Sepse tërkohë ne jemi munduar të shmangishim gjërat, mos të fusim edhe djem burat e shtëpisë në nga të rres, dhe duke ditur policinë e Beratit, sepse nuk kemi persona që ne nuk i njohim kush është në polici,
jemi shmangur tër kohën duke në nebi duke i përballuar vet. Do të thënë duke qëndruar që të dyja të forta dhe edhe në këto momente. Derisa kulmoi me datën një korrik, ë? Por edhe pjesa e pas një korrik arriti kulmin. Mirë, ju thoni që përpara disa ditësh keni shkuar edhe në prokurori pas këmbgulljeve dhe denoncimeve tuaja vazhdimisht duke denoncuar nëpër institucione me emër dhe me mbiemër punonjësit e policisë. I kemi të një dy fakte i kemi të incizuara dhe ne i morëm gjërat shkallë e shkallë. Dhe duke i thënë dhe drejtan Therepelit që dëgjoj se ne po të incizojmë dhe do të në rast se ti nuk do veprosh ne do ta ndjekim më lart. Ka dhe më tutje. Në rast se korrupsioni arrin deri më lart, ka dhe portale duke i vënë në dieni. Edhe prokurori, kshu ja kemi shkruajtur, i kemi shkruar dhe ngjarjen si ka ndodhur, jo atë që ka shkruar Tonasi. Dhe prokurori përsëri, i kemi thënë edhe prokurori që i kemi mbe fakte me të incizuara, dhe prokurori përsëri ka refuzuar. Zhvlerë mu të kishte pasaj kur ne uram në mes të beratit, në vendin e punës, dy gra, pas një arsye, dhe kur policia e shtetit nuk ben asgjë, zhvlerë do të kishte që unë të ankohem qoftë dhe më përpara, duke i njohur. Si e mësuat ju, zonja Anila, por i drejtojmë edhe Sarës, që policia e kishtë, jo, më falë, policia në bas presionin që ju keni bërë i ka dërguar materialet në prokurori dhe prokuroria ka vendosur ta mbylli këtë çështje. Sepse, me çfarë arsyetimi e ka mbylli? Po, arsyetimi ishte se ne i kërkuam kërkesën, i bëm një kërkesë për dëshminë e djalit. E dinim që do kishte shkruar tjetër gjë, ne bëm një akt të nxituar që i dërguam Teutës incizimin, por fati mirë që ajo nuk e hapi, hapi pas 12 ditësh, 13 ditësh atë mesazh dhe ai nuk arriti dot që të bënte një dëshmi tjetër. Dhe duke mos ditur ai që ishte incizuar, bëri një dëshmi të rem. Dhe duke ja kërkuar prokurorit, ne sekretarja na thot, ikni se do ju vi me post. Duke vajtur te posta, se postën e kam afër shtëpis, po, jam unë në qendër të Beratit, duke i njohur duke patur dhe klientat e mi, Anila, mos kime rak se po të erdi zarfi, do të dërgoj unë. I bëra pyetjen, një kryesore atje dhe ma tha, Anila, nga prokuroria nuk është lartë, mund të vijë një ditë e shumë ta dy ditë. Kaluan 7 ditë dhe zarfi nuk erdi në dorën tonë. Vetëm dita që ne vajtëm vetë duke insistuar, se e dinim që dhe aty kishte hyrë korrupsioni, duke ja bërë të qartë në kërkesë prokurorit, mendojmë që mos hyj dhe korrupsioni aty tek ju. Prokurori nuk doli dhe përgjigjen e prokurorit edhe sekretaria duke thënë, po i deshi qefi prokurorit ta shikoj të arsyeshme ju takon, po si deshi nuk ju takon. Dhe aty kemi ndetur plot 1 orë 20 minuta duke bërë dokumentat që këta na i dhanë neve. Në si morëm dokumentat, sekretaria na thot u mbyll çështja. Vemi në polici për të bërë kallëzimin për Tonasin që na vinte përsëri para dyqanit, i kemi bërë foto, i kemi bërë foto dhe drejt për drejt dhe ai përsëri nuk e ka pasur problem. Domethënë edhe pasi prokuroria ka mbyllur çështjen, përsëri jeni të provokuar përsëri në polici. Ne u drejtuam përsëri të bënim kallëzim meqense na tha drejtan se pak më përpara edhe gjatë hapësirave publicitare dhe shkëputjeve me publikun në studio pati një bashkëbisedim midis avokatës tonë Brunilda Lika dhe ju. Dhe ju sot nuk e keni dosjen e prokurorisë. Nuk na i dha. Kush është dëshmia e djalit? Kush janë dëshmitë e dëshminë na i dha? E dëshmitarëve. Dëshmin është marrë në pyetje vetëm Tonasi, as Vanesa, as personi i tretë. Po, askush. Askush, as ju vetë, as Sara. Jo, ne jo, në prokurori nuk kemi marrë. Por prokuroria duhet ju marrin pyetje edhe juve. Jo, nuk, ne atë kërkuam. A janë kërkuar kamera rreth zonës ku ka ndodhur ngjarja? Kamera ka, po them. Po do ketë kapur personat që erdhën dhe mua në tokë, sepse si mund të mbyllet çështja kaq shpejt? Kto si kërkoi askush? Sepse kjo funksionon Shqipëri. Për mendimin tim, kaq shpejt nuk mundet të jetë mbyllur si çështje, së shapur fare besoi kjo çështje. Gjithsesi, unë do t'ja kaloj fjalën pak avokates. Ju nuk e keni dokumentin në dorë sot. Jo, dhe këtë dokument, ne na i bëri të qartë një vajzë të djalit që ka dhënë deklaratën.
Kuptoj. Vetëm deklaratën e djalit, deklaratën e djalit dhe asgjë tjetër. Edhe raportin e mjekut ligjor që kam unë. Dhe kaq. Këto janë dokumentat që ju keni. Mirë, ju thash regjia që poshtë ekranit të vendoset numri i telefonit, se janë përmendur shumë emra ditën e sotme, Tonasi vet, vajza Vanesa, djali me cilën shoqërohet Vanesa dhe është i njohur me familjen e Sarazotos edhe të zonjës Anila, ndërkohë të gjithë dëshmitarët mund të flasin edhe në mënyrë anonime me kolegen time në regji, të japin dëshmitë e tyre që kjo çështje të shkojë deri në fund. Bruna, jemi përpara kësaj situate. Këndvështrimi yt, sipas meje, nuk besoj ë, të jeni nisur hetime, se nuk mbyllen hetimet kaq shpejt. Si çështja nuk është nisur fare, besoj. Të mamas së Sarës, kuptojmë që prokuroria e Erefit Berat ka vendosur mos fillimin e këtij procedimi penal. Megjithse do të ishte shumë më mirë që ta kishim këtë vendim të komunikuar dhe ta kishim më të konkretizuar, por në rast se jemi përpara këtij fakti, atëherë menjëherë, pra, prokuroria ka detyrim ligjor që të ta njoftoj në adresën e vendbanimit, të njoftoj vendimin edhe për mos fillimin e procedimit penal. Nga momenti që merë djeni, nga e nesërmja e marjes djeni, ke të drejtë brenda një afati kohor 10 ditor që të ushtrosh të drejtën e ankimit në gjykat për edhe për mos fillimin e procedimit penal. Pra nëse prokuroria ka vendosur mos fillimin e këti procedimi, brenda një afati kohor 10 ditor, duhet i drejtohesh me... Jemi brenda afateve ligjore që Sara... Ka marrë djeni, pra e sa nuk Sara nuk ka marrë djeni, pra shkresa nuk ka ardhur. Jo, nuk ka... Po edhe këto janë interesuar vetë pranë prokurorisë së Beratit dhe nuk ka lejuar askush nga këtë institucion marrë djeni. Konsiderohet që nuk ka marrë djeni. Marrja djeni do të thotë që Sara të nënshkruar... Po shtu mund vazhdoj prokuroria Beratit pa e vënë në djeni këtë familje. Në kushtet që jemi tani, çfarë mund bëhet? E ka obligim ligjor, duhet të vihet në djeni me vendim, qoftë edhe për vendimin për mos fillim të këtij procedimi penal dhe menjëherë nga marrja djeni brenda një afati kohor 10 ditor të ushtroj të drejtën e ankimit në gjykatë. Pra, i bie që Sara dhe familja e saj dhe nëna zonja Anila të pajtojnë një avokat me besueshmëri dhe të shkojë avokati po, në këto institucione apo duhet të jem vetë zonja? Edhe personalisht duhet të vihet. Po se kanë shkuar pra Bruna dhe thonë që nuk ja kanë dhënë shkresën. Ndoshta nuk e ka zbardhur prokurori, por që duhet të vijeni në dieni me njëherë pa diskutim që do të vijeni në dieni. Nuk mundet mos t'i vënë në dieni. Për veprimet arbitrare të policisë së Beratit, pastaj kush janë hapat që duhet të ndjekin? Përveç gjykatës, ëh? Për veprimet arbitrare, patjetër duhet të ankohen institucionet, patjetër që po, në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, duhet t'i raportoni është të gjitha kontrollit të brendshëm, me sa di un, është shërbimi kontrollit të brendshëm, patjetër vetëm mund të ketë edhe një denoncim aty. Po, që mund të ketë edhe aty një denoncim dhe t'i raportoni të gjitha emra që e kanë parë me kaq shumë neglizhencë këtë rast edhe kanë lejuar që një vajzë të qarkulloj me frikë e dhunuar e përndjekur nga një person i cili favorizohet për dhe nuk ka një tërheqje të këtij personit, por sipas Sarës dhe nënës ka akoma provokime. Përderisa nuk ka një ndërshkim, nuk do të ketë një tërheqje. Pra, ai duhet vihet përpara përgjegjësisë, të përgjigjet përpara organeve ligjzbatuese në mënyrë që të stopojë dhe të mos vazhdojë ta përndjeki Sarën dhe nënën e Sarës. Sara është një vajzë e re dhe duhet vazhdojë jetën e saj e qetë dhe duke u ndier e sigurt. Nuk duhet ta lejojmë këtë gjë në shoqërinë tonë. Me të gjitha shkresat që ke apo çfarë ka denoncuar dihesh kryeministri zoti Sali Berisha, por edhe ne në studio provat, faktet, videot e gjithçka tjetër. Jemi përballë konsumimit të kujt vepre penale. Patjetër që të plagosjes së lehtë me dashje, që ka ndodhur në datën 1 korrik të vitit 2023, patjetër që ai kallëzim duhet të ndiqej ke ndjekur patjetër rrugën e duhur ligjore, pra ke bërë kallëzimin pranë komisariatit të vendbanimit, mund ta kishe bërë edhe pranë prokurorisë së rrethit tek oficerët e policisë gjyqësore. Kemi këtë vepër penale që është e dënueshme përbën kundravajtje penale dhe dënohet me gjobë ose me burgim deri në 2 vite personi që e konsumon këtë vepër penale. Pra, mbi prova dhe ato që Sara ka përkuar... Flet vetëm për ngjarjen e një korrikut, për ndjekjes për para dhe pas. Kemi të bëjmë edhe me veprën penale të përndjekjes si pas nëjemi 121 freksionat të kodit penal, që dhe për këtë vepër penale për cilën pra ti je përndjekur nga i person gjatë gjithë këtyre viteve, pra gjatë një kohë të konsiderueshme, pa tjetër që mund të pareqitesh dhe për këtë padrejtësit që të është bërë për para policisë
së komisariatit të policisë ose prokurorisë ose oficerëve të policisë gjyqësore dhe të bësh një kallëzim edhe për veprën penale të përndjekjes. Në qovë se nuk do kishim një polici të korruptuar. Dhe nuk është bënë edhe sot që flasim. Si pas dëshmi së vetë Sara Zotës edhe në nësësaj në këtë studio dhe jo vetëm. Sot ku do ishte Tonasi? Të paktën do t'ishte për para... Kush ishin hapat që duhet ishin ndjekur? Pra, ndalimi i ti? Duhesh, në, si fillim, pa diskutim që do të kryeshin hetimet, do të merrej në pyetje, do të merresh në pyetje dhe persona që kishin qenë, që kanë qenë prezent në datën një korrik, por dhe persona që kanë ndjeni për sjelljen e ti të padrejt ndaj Sarës, dhe pa tjetër që prokuroria nërse do të çmonte, do të urdhëronte dhe arestimin e ti. Pra duhet ose... ishte për një masë sigurie që mund të ishte dhe arrest me burg. Mund të ishte dhe arrest me burg, mund të ishte arrest shëpje, mund të ishte detyrim paraqitje. Pra mund të ishte pa, edhe... Asgjë nga këto nuk ka ndodhur. Asgjë nga këto nuk ka ndodhur dhe ajo që është më e trisht akoma është që Sara dyshon për një mos fillim të procedimit penal. Dhe kjo... Jo dyshon, Sara thotë, unë kam shkuar në prokurori, është prokuroria që i ka dhe të përgjigje. Përderisa nuk e kemi, thua ti. Mbetet dyshim. Nuk e kemi, mbetet dyshim. Do doja shumë që të mos ishte mos fillim i procedimit penal. Megjithatë, ngelet për tu parë, Sara duhet ta kërkoj me patjetër me, këtë dokument. Me mediatizimin që i është bërë kësaj çështje, çfarë i rekomandon vetë Sarës ti? Ose institucionet, çfarë duhet të bëjnë mbas këtij transmetimi, ose mbas këtyre denoncimeve të 24 orëve të fundit. Institucionet duhet të vijnë në mënyrë të menjëhershme në lëvizje, të mos i lejojnë në raste të tilla, ligji duhet të jetë i barabartë. Por është rasti përsëritur, ëh, se është edhe rasti i ca viteve më parë i rajave, derisa arritën të dhunonin në pastaj edhe fisin Maja, para disa kohësh. Kështu që jemi përballë këtij rasti. Është në rastin gjashëm. Në fakt, ligji duhet jetë i barabartë për të gjithë. Ai që konsumon një vepër penale duhet përgjigjet ligjërisht, pa rëndësi ka se djali apo vajza i kujt është, përpara ligjit jemi të barabartë. Dhe në rastin konkret, mendoj që edhe familja e djalit nuk bën gjën e duhur, që nuk merr një nuk pozicionohet aty ku duhet, pra nuk marrin masa para ndaluese, sepse në rast se bëhen palë me djalin i cili bën një vepër të tillë penale, atëherë dhe ai nuk ndërshkohet për këtë, pa diskutim që ai do ta përsërisë edhe ndaj Sarës, por edhe ndaj vajzave të tjera, dhe pastaj do të kemi akte edhe më ekstreme. Dhe normalisht kjo gjë duhet parandaluar vetëm duke marrë masa, duke filluar që nga familja, që nga institucionet ligjbatuese, në mënyrë që të mos përsëriten. Pra, marrja e dokumentit nga ana e prokurorisë për mbylljen e çështjes, mos fillimin të çështjes, dua të them unë, dhe jo mbylljen e çështjes, sepse nuk është hetuar fare nuk është në këtë periudhë, apo jo këto Bruna? Do të nuk është hetuar. Këtu na çojnë dyshime të paktën të miat edhe të tua. Nuk është hetuar sepse sipas prokurorisë nuk kanë konstatuar një vepër penale të tillë, pra që nuk ka ekzistuar, por në fakt kemi dhe një vlerësim mjekoligjor që e ka përcaktuar se çfarë plagësh pra ka marrë Sara nga... Me atë përcaktim të mjekoligjor, ku duhet ishim? Për para kujt akuzat? Për para... Plagosjes së lehtë me dashje dhe... Po, plagosjes së lehtë me dashje, si pas në 89 të kodit penal. Ndalimit të 24 vjeçare dhe dalja ti për masiguria. Pasi prokuroria të kishte kryer disa hetime para prake, po duhet të kishte urdhëruar me njëherë ndalimin e ti. Kjo dhe nuk është bërë. Ajo që duhet të bëhet, duhet marrë të vendimi, të merret vendimi nga prokuroria. Të merret vendimi dhe Sara brënda një afati kohor 10 ditor nga marja djeni, të ushtroj ankim në gjykatë. Dhe jemi në kohë. Jemi pse... në kohë, sepse Sara nuk ka marrë djeni. Po, edhe pse është sezoni i gushtit, sezoni i pushimeve për gjitha institucionet. Në fakt, sekretarit e gjykatave që depozitohen ankimet janë gjatë gjithë kohës hapur dhe normalisht duhet ta bëjnë në çdo kohë, edhe pse jemi në sezonin e gushtit, nuk ndikohet kjo nga nuk ndikohet. Po, patjetër, nuk mjafton vullneti i Sarës për ta çuar atë deri në fund, mjafton ta depozitosh me edhe institucionet e tjera, duke filluar nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë dhe Drejtori i Përgjithshëm, nga shërbimet e kontrollit të brendshëm për të hetuar policët të cilët nuk e kanë bërë detyrën ashtu siç ti e ke pretenduar, se do bëhet një hetim i brendshëm brenda komisariatit të Beratit për të vënë përpara përgjegjësisë.
por njëkohësisht edhe ato çfarë të ka thënë prokuroria për mosnisjen e këtyre hetimeve, ti edhe mund ta çosh drejt gjykatës, pra e ke të gjitha mundësitë Sara që ti kësaj çështje siç ke premtuar, ti shkosh e dashur deri në fund. Bashkangjitur edhe për ndjekjes. Po Bruna se më duhet. Bashkangjitur edhe për ndjekjes duhet me patjetër edhe në grup, për ndjekje në grup, ose ka por do të jetë një padim vetë kjo në fakt nuk ka të bëjë me ankimin që do të ushtrojë pra brenda një afati kohor dieditor. Pra ta bësh një kallëzim penal edhe për përndjekjen që do të ushtruar ke provat e gjatë gjithë këtyre viteve. Okej, faleminderit Bruna për të kaluar tek zonja Anila. Zonja Anila, çfarë do t'i thuash Tonasit sot apo familjes së tij? Ndoshta nënës, si nëna nënës, çfarë do t'i thuash nga kjo studio? Si nëna nënës, un kam rritur dy fëmijë. Dhe qit Berati e di për shembull kush është Anila. Po. Dhe kam edukuar dy fëmijë të mrekullueshëm dhe shumë të luftoj që të bëj një djalë shëmbullor. Sepse kjo rinia duke u shmangur prindrit, dikush me lek, dikush me punë, po të nasi që ati tuash? Ndaj fëmive, po e shikoj që sa po vjen dhe poronohet rinia shqiptare. Po djali çfarë do t'i thuash? Djalit mos ja bëj atë që i bëri vajzës time, mos ja bëj diku tjetër. Dhe mos të vazhdoj akoma dhe më keq. Institucioneve? Institucioneve, po t'i drejtojmë zotit e Tiranës, ta luftoj pak më shumë të korupcionin, se vetëm në për televizion e kemi dëgjuar, po me vepra asnjëherë. Vepra dalin të kundër të fjalës që thotë gjëra që dëgjoni të luftoj korupcionin. Televizion tashmë e keni në kurrizin tuaj. Sepse edhe numrin e korrupcionit që ne marim nuk përgjigjet. Edhe numri prokurorisë që ne kemi marrë për korrupcion në sy të sekretaris nuk u përgjigj. Atëherë kot që funksionojnë ato numra. Zonja Anila, të falenderoj, në qoftë se do ketë zhvillime të tjera kjo ngjarje pa diskutim edhe në sezonin e ri do të jemi bashkë. Faleminderit. Faleminderit Sara, dua ta mbyll me ty për derisa ishe në këtë studio, fjala dhe personazhi kryesor ishe ti, fjala e fundit të takon ty duke parë ke kamera përballë teje. Kuj do t'i drejtosh nga kjo studio? Çfarë do ti sot? Dua t'i drejtojmë të gjithëve me një fjalë si institucioneve, si djalit që të ta provojnë një herë ta kthejnë nga vetja e tyre dhe të mendojnë që nesër pas nesër mund të jetë vajza, motra, nëna e tyre, mund të jetë gjithçka që ata kanë dhe mos të mundohen të korruptojnë kaq shumë. Me një fjalë, ta kthejnë nga vetja e tyre gjithë çështje dhe shpresoj që kjo gjë mos i ndodhi asnjë vajze në botë. Kjo gjë që ndodhi mua dhe asnjë vepër tjetër. Por luftarake deri në fund për të shkuar që Tonasit marrin. Mos ndodhi askujt. Nuk ja uroj asnjë ndëshkimin e tij. Megjithatë, thash edhe një herë, ne jemi të mirëpritur në këtë studio me numrin e telefonit të poshtë, por edhe në të gjitha mënyrat tona të kontaktit që Tonasi apo edhe familja e tij, por edhe vajza dhe djali që është përmendur emri apo punonjës të policisë të bëjnë pjesë e emisionit me zemër të hapur nëse kanë diçka për të thënë, vetëm drejt për së drejti në këtë studio. Faleminderit miq që na ndoqët ditën e sotme, bashkë takohemi në ditët në vijim për ta mbyllur këtë ditë të fundit sezonin televiziv dhe për t'u takuar bashkë pas në 7 orë drejt për së drejti në të njëjtin ekran këtu në televizionin News 24. Faleminderit për vëmendjen.